E po am kështu edhe hitin e ditës, ishte Kida dhe Getinjo me këngën e tyre më tre, ku je këngë kjo që vërtet po pëlqejët mjaftë shumë, dhe edhe ju e propozuat edhe në fakt e vendosët me qenë hit i ditës. Rastësisht, besom që se kemi planifiku këtë pjesë, më rastësisht doli që kënga Kidës dhe Getinjës të ketë në gjashmëria, po të përputët disi me mysafirin e parë. I themin Rama, një dizajneres shumë të veçantë në vendin tonë, Recep Zylfi ose Mr. Rex, mirë se erdhe. Thanks shumë për prezentimin, mirë se u gjeta. Ma më fund përshjoj ambient në bukur, të mrekullur shumë po, shumë spektakular për do këtë live. Definitivisht se sa për mes në kronit, apë të për në gëzuar që të me fillem, që me nashku më barë edhe intervista. Po, pa tjetër. Falemderit shumë diçka po zihet, që për kundër krit angazhimeve të tyre të mdoja që i kam, me qenë se son të ka dhe dosëm, e shumë, plus e prem të dalin jetë diçka po zihet, ata s'naljojnë anash, se kujdesen për pijet tona. E thash ju qëllimisht Kida me Getinjon ishte hit i ditës, po ja që më përputhet pak me bashkëpunimin tëndë, po para se me dalë të bashkëpunimi, unë kësha pas qef pak me full për këtë periud, prej momentit, për ata që nuk e din, Mr. Rexi ka jetu në Zvicër, po ko pas kuhe ndështar vazhdën me pasu ti me Zvicër-Kosomir, po ke vendosë më përshëndru ma shumë këto, edhe për do më në tregu që shpë të shkanë prej momentit që irë dhe këtu e more më seriosisht këtë punën e dizajnit dhe të veshjeve dhe qoftë për meshku i qoftë për femna. Është e vërtet që është edhe intervista ime e parë për të realizonin në stënjë, po më vjen mirë që ma fënd jam pjesë e shpisë qoftë madhe. Saj përket rrugëtimit tam në botën e modës, ku më vendosë definitivisht Kosovën se ka rëmë ndejt pak në Amerikë, pak ma shumë Zvicër. Po, kur fryman Shqep, pa tjetër që dush me fillu prej qatë i venet që flitet edhe Shqep. Kështë që kjo ka qenë arsyeja. Po, krejt që kjo ka ndodhë, nuk u konë shumë e planifikume, ka arë pak surprise për mu. Po që është një surprise shumë e bukur, që unë e përshjoj shumë edhe po punojt një të nko shumë. Ka pas vështërsi në të njëtën kohë me cilat je përbalë gjatë kësoj kohë, ndështa edhe kjo pjesa që s'ke qenë këtu kohën ma të madhe, nuk e ke ditë që shë funksionon një biznes. Këtu, tregona pak disa prej vështërsive që i ke pas, nëse ke pas. Po, sigurisht që është doru këtë me sukses shumë i ka edhe vështërsit edhe ato ngecit e veta. Nuk jëmë konë informu me tregu në Kosovës, nuk jam ndoshta dhe shumë informu, po ndoshta që kjo ka qenë arsyja që revolucion jam botën e modë së kom pak maj shpejt, për arsyja se unë e kumë cilë një frymë të rejë në Kosovë, e kumë cilë diçka që nuk u koma për pare, do me thonë diçka që kam mungu, edhe ju mundu me cilë një rëmatë mirë të mund shme në Kosovë. Vështërësit ka qenë ndoshta pak të ona financiare, se kretë këtë rukëtëm jam i vetëm që e kumbo, edhe gjithë ka kumbo. Për kundër që je prej, pëmdoj që ke jetu në Zvicër, se tojnë që këta të Zvicërës, pëmën e shqiptarët në Zvicër e kanë mundësin matë mirë me bu biznes, ndështa përfitime tjerë matë mëroja. Po, është e vërtet, po flasin për një biznes shumë gjigantë, se moda është një mafia shumë e modhe, ka investim gjithë ka, nuk është vishë pjesa materialit, po janë 3 milion investime mbra, pa që njështë nuk i din, edhe që i shojnë shumë ndryshe, po që mbra pa është për një men investim shumë i madhë, edhe i kohës, po edhe financiar. Vështërsi tjera nuk ka pas se krejt në fillem, kom pas fatë me taku njështë të duhen të modës, duke fillu me gazetar, me fotograf, modele, kështu me radhë, kështu që jam shumë e faqë që jam pjesë. A i ke njoftë emrat e modës në vendin tonë, dizajnerat për shambull? Halo nuk i njoftë. Halo si njoftë. Jo se... Dështë ka disoj një? Po, më kara, sigurisht, po kur nuk kom këshyrë qëtë pjesë, ma shumë e kom këshyrë pjesën e njerëzve që të qëndrojnë mbra, pa. Ma shumë kara me pas shoqni ose raporte me gazetarës e fotografa, ndoshta një prej dizajnerve që një në Kosovë, sigurisht është Valdrin Sahite, to be honest, edhe më kartë shumë mirë, edhe ndoshta ka qenë njërë ndarë ata njerë që edhe
më ka jap shumë pasqyra të mirë për modën Kosovë. Kështu që kam shumë respekt madh për Valdrinën. Gjithashtu e njafet dhe Blerinën që më ka ra me sfilu për një sfilar Blerina Klogoqit Rugovës. Ndërsa emra tjerë nuk kom pas shumë mundësi me njoftë se pun, kom këshyrë veç pak adrejtimin tam, po që sigurisht me projekte ndryshme ka me mra me bashkëpunua dhe me njoftë gjatë rukëtimet. Më të të ishëm në Kosovë. Okej, disoj, po më ndër i përmendet dy prej emnave, Valdrini theshët ka dhoni pasqyrë të mirë të modës në Kosovë. Po kështu në momentin kur ke ardhë, për posa atyre fotografive dhe asoj që ke po, asoj që e qenë Zvicër, kur erdhe në Kosovë dhe dole në qytet ose dole në mramje me një klab, qështu duk stili i Kosovarve? Tash, kur ku marë për herë të parë, u konë para 5 vjetëve, s'po di, ju më kom pak i ri edhe mu ka duk mirë, po qka mu më bën me ndejt në Kosovë dhe me dash Kosovën është janë njerëzët, se janë shumë tafërt, janë njerëz matë mirë, seriosisht ever që i kom takue, shumë friendly, shumë mikprica, veresia, gjveresia. A krejtë mu t'i mundësojmë to? Krejtë mu t'i mundësojmë, po. Është një familje e vogële dhe shumë letë është me dëpërtua, bëllën. Kurse me vendet tjera është jeta pak ma dinamike, është jeta pak ma shpejtë dhe nuk ki shumë mundësi me njoftë ose me përjetu që ashtu momentet në grata si kur që shu përjetojnë anë në Kosovë. Po që jo veçon se dhe shështë një tam që vinë me vizitu në Kosovë, komenti i parë është rinia edhe që shë njërës doken, është me të vërtet, na nuk e dina, kur të vinë tjetë me na japë që sinë komente, edhe aneze me ndojna që për në me këna rinin matë bukur të mundshme edhe është rinia që i apën jashtë zakonin shumë rëndësi, pamjes, flokve, grimit, veshjes edhe gjithë këtëreve detajve. Kjo që për në me më bënë me pas shumë inspirim të madhë për me nejtë dhe me punu në Kosovë. Oke. Stili i Mr. X-it është pak duna me pranu dhe duna me thonë që është pak ma i, s'po them i quditëshëm, po është ma i veçantë, sidomos aju i moshkujve. Edhe pse të na, fatkecisht vonë ka njësë që dizajnirat punojnë edhe për moshkuj, po t'im fillim e ke hoa për mduket si brand visë për moshkuj, ma ndej kalove edhe për gjinin femnore. Këto veshje që i bëm për moshkuj, janë veshje të cilat inspirosht e prindo një stili në i vendin në bot, apo tjesht është shia e Mr. X-e që shkua qef me po një moshkull? Unë gjithmonë, prej që e mojnë vetën endë, ju më kom fanë si luksit, luksit madhë, edhe gjithë ku mundu me shfatë sa ma shumë luks në gjdo sen që bojë gjdo prekja. Kështu që kryesisht veshët e Mr. X-it janë veshët pak ma ekskluzive, nuk janë veshët shumë zakonshme, janë red carpet, veshje që përdorën në raste pak ma specifike, në vështë edhe tashtën anë martesa, po saj përket asaj që qësh kur ja kumë fillu, unë e gjithë më më thëmë se jam fanë si flakti botës smashkujve edhe modës smashkujve. Kështu që normal që një përqindje jem e shumë e madhë shkom për dizajnit e mashkujve, po mas ne imë basë interesimet edhe të femnave që kumë fillu me disa kreacione, ka pas interesim shumë të madhë, kështu që e kumë bua edhe pak për klientel, mas ne edhe tash kom edhe ma shumë inspirem, më ka ra me njofë ma shumë femnat bukra në Kosovë edhe që më inspirojnë vazhdimisht edhe normal edhe bota e femrave është ma shumë që shpenzon, kështu që qëtu kanë qenë edhe disa tjerë faktor që më kanë bo me punu edhe për botën e moshkëve. Qilt emna qoftë ndërkomtar, qoftë vendor të moshkëve, të duken që vishën ma më bukur? Artista, po? Po. Më si përmend tash ata me cilët bashkëpunon ti, se s'është fare. Po bëj marketing unë. Spudi, unë gjithë e kum dash David Beckham, edhe është shumë fashion icon, kështë që ndërshta kësha cik, se për këtë botës moshkove, sigurisht Beckham. Po në vendin ton? A më thonë mësë mi përmend këta të me ta. Mësë mi përmend. Po në dhe. Spudi. Tash më sëmtuj që si njaf artista, që ke bo pak po këto edhe... Jo, po, sigurisht si njaf, spudi. Pecek i rast një fundit me gjikon, për një mesë së pëmuj me doj jashtë kornizave, po më pëlqen edhe stile që
po jap me vesh dhe stili që aj po eksperimenton se po më pëlqenë revolucionin një rapere. Qysh një raper dal me një setër shumë glam, me një setër shumë dziza edhe shumë gur. Me vesh pink. Po, me kapuç kështo treperav. Qaj stil, jam shumë fanci madhi që ati stile dhe qysh që ati kombinimi mes një rapere dhe një mode luksoza. Kështu që pe ceki gjikon, falë që jo modest. Jo, më stajmi, më kuptohet. Këthejmi të projektuet ma i fundit, pri që ke ardhë, ke punu pa ndalë, qoftë me photoshooting, qoftë të bu veshje për emrat njohur. Projekti fundit me cilin keni marrë përmendjen kështu të shumë të madhe, ju vetë prej medjave, gjaj që është rëndësishme, po edhe prej njerëzve ku do që ndodhe në Kosovë, po edhe ma ljarë. Tregom që është nisi, këj bashkëpunim bëhet fjallë për artistat e On Records, Kida, Mozik, Getinjo, Baby G edhe Indri. Kërë këmë apë lokali, nuk këmë veç një ide shumë ashto dykon largë, edhe mas një muje, thash, okej, po du me më ledhë shumë njërës, që shme gjejt një arsyja, që shme gjejt një mundësi, e me bo sa ma shumë marketing. Edhe mas një eksperiencat e mija me këngëtar në për koncerta, edhe dashuria ma dhe fansave për këngëtar, ka qenë faktori nëmër 2, edhe i kum ljetë qëtë dy faktore dhe kum marrë dherit e që kjo ideja që kum dash me taku një artist me fansa. Edhe të e zbulu të na kush mujtët më konë ma i mire, e kum pa që On Records, labeli On Records, e ka një menagjim shumë të mirë, edhe e kum pa që janë një familje shumë që bojmë për një tjetërën edhe janë shumë bashkum, atëre me ndova që qëta njëzë mujtë me prurë sa ma shumë njëzë. Edhe kërkova mu taku me menagjerën, Metin, edhe veqa paracita si një ide e vogël, mas dej Metit ju ka do kë ideja interesante dhe qëllume, edhe e kam pëqy, e këna diskutu edhe me artistat edhe artistave i ka pëqy, edhe gjdo të të ma shumë e këna kultivu këtë ide, edhe krejt në përfundim këna ardhë që shëndet. Pendirit, mu desh me ndalë. Krejt, më përfëndim këna arë që për një me putëm e me bua diçka të madhe, për një me diçka mu përfolj, ka qenë pak matematik, krejt që e këna bua dherë të dita nesërme, me të rekë sa ma shumë vëmendje, edhepse na e këna planifiku me mbetë surpriz, donacioni që na këna me marë prej fancave nesër, se duhet me cekë se fancat e ka mundësi me blejtë ma i cënë, në të cilën janë artistat në fjallë, edhe parët e qatujnë me majicëve cila na do të krumbullojna, këna vendosë që unë si brand së bashku me kompanin On Records të japim për fëmijët bonjak, pra fëmijët jetëm, të bëjna një donacion, një gjëtë mirë, se me thonë drejten, krejt investimi që e kumë bu për këtë kampanjë ka qëtë ma dhe, ka kushtu shumë a shumë se që mujtëna me fitu njëse prej fancave. Kështu që këna dash me bodi qëka të mirë, edhe për neve edhe për fëmijët bonjak. Oke, edhe përpos që esinë të është kjo që përpos majicave që do t'i blenë, gjitha ta që dojnë me ardhë, ata kanë me utaku edhe me të preferumet apo favoritet e tëne. Sa do t'jetë kjo, spikoja o pak, sa do t'jetë kjo kozgjotje, ku mundën me ardhë, sa ora, detajet? Okej, saj përket detajeve, nesët për ora 17, ora 5 mas dite, në lokalin të Mr. X, në qëndrën trektuare Dardha, imi presin gjithë fansat e labelit On Records, Kida, Mozik, Getinjo, Baby G dhe Indre. Këna me mujtë me pi e paku fi, këna me pas muzik me DJ special, krejt fansat ka me pas mundësin mi takut, preferuarit e tëre këngëtartë, me bo foto, me marë autografe, me tregu historia, mu përqafu, me kajt, me kesh, krejt një emocion përbashkët. Po gjatë që ti rukëtime, kum pas edhe një eksperiencë shumë emocionu, se se vazhdimisht që më konë kontakt me fancat, së në mos Kida ka fanca, jashtë zakone është shumë, që as vetë se kum pri që ka qatë shumë, edhe kena një qatë Instagram,
me krejt fansat e Kidës, cilë ti përshëndes këto momente se i këmë të thonë me në këshirë edhe janë të në këshirë. Edhe është një ndjenë e pa përshkrushme, që shmujtësh me realizu një dëshirë disa personave, disa trive që e përqejnë një këngëtarë. Edhe shumë mirë që na kina artista që kanë qatë shumë respekt për e shoqërisë, për e populatës edhe qatë dashni të madhe. Kështu që nesër është e planifikume me të vërtet një mërë shumë i madhë, më mbjenë qendrën të ektuare dhe ajo ka qenë arsia se na ka vyt një hapsire madhe edhe vendi ma mirë ka qenë qendra, se pritë që shumica fancave cilët janë pak mosh ma 3, 14 vjet, 12 vjet, ka marrë edhe me prender, po e kena planifiku, i na gati për gjdo loj paracitjet njerëzve, edhe për prendret, edhe për fancat, edhe për krejt ata që ka marrë njësër. Më thonë, deri tash ka një interesim shumë të madhë? Po, është interesimi shumë i madhë. Na këna pregadit shumë aica, dukon ma shumë se 300 copa. Gjithashto, i na marrë rëvesh me kompanin cilët na i shtype ma aicat, me na bo edhe do rezervë, se nëse veç e shohem që është ushit ma shumë, se që e këna planifiku me pasën edhe fornizim në ndërkohë. E kam një good vibe, një energji shumë të mirë për nesër edhe kam shumë emocione ndërsa ndodhe krejt që kjo se... Të thonë kesh, për kësë energjisë mirë kjo emocione. Është një bebe e vogël që unë e kumë kryu edhe është se një parë që pëndohë në Kosovë. Pipët një mundësi edhe artistave më kënë sa ma afer fancave, po edhe fancave me pa një artist, një këngëtar të tërën preferu, me ndejt sa ma afer, me shpre emocione, me shpre mendime, është diçka shumë e mirë. Ok, qëmimi i një majice? Është... Na këna vendosë më kom 15 euro, majica, edhe gjitha ato pare që do të grumbullohen, e cek edhe njëherë që kanë me shku për ba mirësi, për gjithë fëmijët bonjak, edhe bësoj që këna me mujtë me mbledhë sa ma shumë fondacion për me arritë diqka sa ma të mirë. A keni pas dilema dheri sa vendosët në qmimin e majicës? Se vetë fakti që është për një kauzë të mirë, edhe është një projekt për e quj që po bëhet edhe po dohet për hirtë parë në vend, a mundet mi ju dokë shumë dikujt? Po tash, sigurisht që këna pas edhe asë të komente që mujtët mi ju dokë shumë, po faktikisht me dit njështë të rëndësina dhe punën që u bo deri të dita nesëme për e me nuk është shumë, se artistat sigurisht që kam punu gjatë kësaj kohë, kam bo një fotosesion special, u do është më bo veshë speciale për qatë fotosesion, u do është ekip shumë e madhe dhe cilë kam punu, kam e marrë një majic me fotote artistave, kam e marrë se cilin një autograf në majic, kam e taku fancat, kam e pas për një meni një partje shumë të mirë, duke i përfshi krej që tu, nuk besoj që ka me qenë një qmimi madhë se majica është vitë si në loj simbolje që shnapu më ledhëm donacione për të ndimu këta fëmijet bonjak, se kërësisht edhe fansat janë shumë tri, kështu që këna dashme me po projektin që trit për tri, me ndimu, me pas mundësi se moda dhe muzika janë dysa në shumë për afërta dhe të pandashme në nga me qitëm, kështu që këna dashme bashku fuqit onë si dizajneri modës edhe kompania si kompani e muzikës, mi bashku fuqit edhe me bodit qka t'il për vendin tonë për Kosovën. Oke, unë përshpresoj që nesër ka me shku gjithë qka për sëmbari, gjithë qka që shë keni planifiku. Kështu që për fond, a ka ndoni, apo është herët njëherë me folë për ndoni projektartë shumë ose ndoni intervjistën e kalume që kemi bo për një storje që kemi përgadit, ke premtu, s'ke premtu, po ke thonë që mundet shumë shpejnë do shta me pas në një sfilat për një koleksion të ri. Sfilata është planifiku sigurisht, shpeshere kër e mbje dhe ekipën thëmë, nuk e di pse gjithë dikom 100 ideja për një minutë edhe duna me punu shumë, edhe kur s'kam pushem. Po për një me dhe si smija, edhe që kjo jamon që vazhdimisht kom ide, kom plane, kom projekte edhe s'mun mundaj. Sfilata u para po në të torë, edhe qëtash para sfilatës vazhdim, edhe në më njëherë ka linë që kjo ideja për me bo qëtë projekte, kështu që sigurisht që sfilata është e pandashme e projektet, po me siguri kom e pas edhe projekte tjera, po që onë gjithmon kom raporte shumë të mira me televizion dhe me gazetar, kështu që do t'ju informoj për zdo të rejë. Kjo është mëse e vërtet, është shumë i sakte dhe shumë i ofert në raport me mediat.
Rikse, faleminderit shumë. Besoj që kaluve mirë, u ndive mirë, sukses edhe një herë për nesër. Faleminderit, i përshëndet gjithë fansat dhe i pres nesër marrë sa ma shumë. Okay. Pra nesër mos harroni, kush doan me i taku Kidën, Mozikun, Getinion, Baby Jean dhe Endren, se ju mbu shumë këta zëmpim bojment, dini vendin ku me shku, edhe nëse doni pa tjetër me pas një majic me fotografit e tëne, mund të gjeni të punuar nga Mr. X-i.